Përshëndetje edhe një herë nga Saranda. Kemi dy zhvillime për sa I përket numërimit të votave këtu në rajonin ton. Ka përfunduar procesi numërimit të votave në Himar. Partia Socialiste ka siguruar 3.447 vota ose 58%. Partia Demokratike në KZN Himarës ka 1.854 ose 31% të votave dhe Lëvizja Socialiste për Integrim ka 341 vota ose 5%. Ky është rezultati përfundimtar për sa I përket KZN-s në bashkinë Himarës, e cila përfshin jo vetëm zonat e Bregdetit, por dhe një pjesë të fshatrave të Lumit të Vlorës me ndarjen e re territoriale. Kalojmë në Konispol, edhe këtu është mbyllur procesi I numërimit, pra Himara dhe Konispol janë dy KZN-t e para të cilat e kanë përfunduar procesin numërimit. Në Konispol është sërisht Partia Socialiste në avantazh me 2.234 vota, ndërkohë që Partia Demokratike ka 1.352 vota dhe Lëvizja Socialiste për Integrim ka 236 vota. Këto janë zhvillimet më të fundit për sa I përket KZN-s në Himar dhe në Konispol, ndërkohë vijon numërimi në KZN e Livadhjas, e cila I përket Bashkisë Finiqit, edhe në këtë KZN Partia Socialiste është në avantazh me rreth 600 vota. Ndërkohë mbas krave të mi vazhdon numërimi këtu në KZN 90 në qytetin e Sarandës, edhe këtu ku ndodhemi ka një diferencë disi më të ngushtë midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, por duhet thënë se në të gjitha KZN-t Partisë Socialiste është në avantazh. Pra themi për KZN e Himarës, Sarandës, Konispolit, Finiqit edhe Delvinës.